Të nderuar, mirë se po takohemi edhe në emisionin e dytë të radhës në kuadër të serisë tonë Betejë që duhet fituar. Allahun e falenderojmë për mirësinë që na i ka dhënë dhe lutem që të na mbron nga çdo e keq, të na jap sukses në gjitha betejat tona. Të nderuar, e kam përmendur se jeta e kësaj bote është një kapital, që përmes këtij kapitali fitojmë apo humbim. Duhet të fitojmë, duhet t'ia dalim, nuk kemi tjetër zgjidhje. Për t'ia dalë dhe për fituar, na duhet një varg udhëzimesh. Kemi thënë se njeriu në këtë botë ballafaqohet me beteja të ndryshme. Është shumë e rëndësishme të nderuar vëllezër dhe motra të kuptojmë çfarë janë betejat tona. Ndodh që nganjëherë jemi pjesëmarrës në beteja që nuk na përkasin, nuk janë betejat tona. Nganjëherë ndodh që të jemi pjesë të betejave që nuk duhet në adetim të zhvillojmë beteja, por duhet kemi paqe. Kush është armiku jonë? Si të njohim armiqt? E shumë dilema lidhur me këtë çështje, do të mundohemi të trajtojmë së bashku në emisionet tona. Me që flasim për betejën, atëherë në betejë të ndëruar vëllezër dhe motra, janë të rëndësishme disa çështje që kemi parasysh. Një nga çështjet më të rëndësishme në betejë është pozicioni. Andaj ushtrit zakonisht tentojnë që të zëjnë pozicionet e duhura, që nga i pozicion më letë të godasin armikun. Pozicion jonë a thu valë, cili duhet jetë. Kur flasë për betejën të ndëruar, vëllezër dhe motra, nuk po flasë për konfrontim fizik, për luftë frontale. Sepse dhe kjo është pjesë e jetës, Allahu na ruaj, por mund të jetë pjesë e jetës, ka qenë dikur. Por po flasë për një ballafaqim nga brendia, ballafaqim të zemrës së njeriut. Beteja përmes besimit, e që do të flasim për armiqt dhe në çfarë detimi duhet ta orientojmë dhe udhëheqim betejën. Por tash jemi duke i zë vendet, duke u pozicionuar, pas që kemi kuptuar se ka duhet të nisemi. Të nisemi ka fush beteja. Rregull, kemi ardhur të fush beteja. Ta çfarë të bëjmë? Të zëjmë pozicionet e duhura. E me që beteja është e brendshme, beteja është më tepër në bazë të kuptimeve, në bazë të bindjeve, në bazë të mendimeve. Atëherë, pozicionimi duhet të jetë i ndërtuar me bazën e kuptimeve të duhura. Do të thotë, ti je i pozicionuar si duhet në këtë betejë nëse ke kuptime të duhura. Nëse gjërat i kupton si duhet, realisht tashmë je pozicionuar si duhet. Tash duhet bërë këto kuptime funksionale. Dhe duhet që vazhdon tutje me pjesët e tjera të betejës që të flasim inshallah në takimet e ardhshme. Çfarë kuptime duhet të kemi? Po flasim për jetën apo? Po flasim për betejat e jetës tonë, betejat që duhet fituar. Atëherë e para është si e kuptojmë në jetën. Çfarë kuptimi ka jeta për neve? Disa kuptime i kam thënë të kaluarën në takimin e parë, se jeta është kapitale, ka sprova. Po, këto janë të përgjithshme. Tashmë janë diçka më të veçanta. Ka ta orientojmë në jetën. Ne kuptuam çka është jeta, por duhet tash ta kuptojmë si ta orientojmë dhe ka ta orientojmë jetën. E posa të fillojmë të lëvizim, ne hasëm në betejat në probleme. E këtu duhet pozicionimi i duhur, kuptimi i jetës. Të ndëruar, jeta nuk është dëfrim. Nuk duhet me orientu jetën ka dëfrimi, ka rrugtimi. Nuk duhet të jetë qëllim i njeriut ushqimi. Nuk duhet të jetë qëllim i njeriut tesha. Nuk duhet të jetë qëllim i njeriut mjeti të transmetuar. Nuk duhet të ky qëllim. Këto janë mjete që shërbejnë në realizimin e qëllimeve madhore. Prandaj ne duhet fillimisht të pyetemi, çka është jeta? Si duhet me kuptu jetën? Realisht qëllimi nga kjo jetë, çka është e kërkuar? Dhe në bazë të qëllimit e kuptojmë rrugën. Dhe pastaj veç fillojmë të jemi pjesë të betejave që na përkasin, nga se tashmë flasim veç për pengesat që janë në rrugën e jetësimit të qëllimit tonë. Nuk kemi më pjesë e betejave tjera. Qëllimi i krijimit të nderuar vëllezër dhe motra nuk është eksperiment, nuk është mendim filozofik, nuk është ndonjë ide që e ka dhënë dikush. Nuk mund të jetë kështu. Jeta shumë e rëndësishme, shumë e çmuar, sa të jetë eksperiment, të provojmë mos o kështu, të provojmë mos o qëllimi.
Njerëzit historisë kanë kaluar eksperimente ndryshme, të janë zhgënjur, kalon nga një sistem në sistem tjetër, në mënyrë të caktuar, edhe në mënyrë tjetër të caktuar, zhgënjim pas zhgënjimi, lodhje pas lodhje. Deri kur? Andaj, kush flet për qëllimin e krijimit? Krijuesi, Zoti i gjithësisë. Allahu te barekuhu te na ka krijuar që ne të arrijmë tek Ai. Prandaj, kur arrijmë tek Allahu suksesshëm, faqe e bardhë, ai kënaqur me neve, është arritur qëllimi. Kjo është fitoria jonë. Allahu xhallahu ala çka tha në Kur'an. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al-janna faqad faz. Ai i cili shpëton nga zjarri i xhenemit dhe hyn në xhenet ka fituar. Çe fitoria? Kjo fitoria. Prandaj qëllimi i krijimit është të fitosh. Por çka të fitosh? Të fitosh pasurinë këtë dunja materiale që e lën pas vete, të fitosh nam, autoritet që e gëzon këtë dunja, pastaj të harrojnë kur të vdesësh. Ky qëllimi apo qëllimi diçka për te kësaj. Të ndëruar, pasuria është e kërkuar. Dhe është pjesë e rëndësishme e këtij rrugtimi. Por vetëm të jemi të qartë, nuk ka qëllim që aty përfundon çdo angazhim dhe çdo mundi joni. Nuk mund ta shpallin fitoren në momentin kur kemi arritur një pozitë në këtë dunjë. Nuk mundemi. Nuk mund ta shpallin fitoren në momentin kur na duajnë njerëzit, fitova. Pse? Se kam tash mas të gjerë njerëz që më respektojnë, më dëgjojnë, realisht kam ndikim. Jo kështu. Në bazë të pëlqimeve që i keni në rrjetet sociale, të shpallet fitoren. Pse? Tash më kam arrit numrin 6 apo 7 shifror të ndjekësve të mi, dhe tashmë unë mund të shpalli fitoren këtë jetë se jam i suksesshëm. Jo, ende betejat vazhdojnë. Madje ndoshta më fuqishëm pas këtij autoriteti dhe pas këtij ndikimi. Andaj janë mjete që po na duan këto betejë, shumë na duhet pasuria në betejë. Na duhet ndikimi, bamirësia. Na duhet ushqimi në këto betejë. Por nuk e shpallin fitoren momentin kur arrim. Për shembull të ndëruar vëllezër dhe motra. Ai duhet ushtarit pushka në betejë. Po i duhet. Na duhet tanku, na duhen minahecë, na duhen, po ndihet çka në betejë nga armatimet bashkore duhet. Shpëron një ushtri pajisët me këto. Pajisët me këto. On e armatos deri në dhëmb. E armatosur me armat më të sofistikuara, më të mira të kohës. Dhe në momentin kur të armatosim me temi, ne tashmë shpallin fitoren. Jo, tek tashmë fillon betejë. Po këtu na duhen me rëndësi, nuk mund të shkojmë me thik në betejë, në kohën e sotme, me shpatë nuk mund të shkojmë. Duhet të shkojmë armatim të dorë. Por të kuptuar se armatimi është mjet, e tani në betejë e matim funksionalitetin e armatimit për shpallën fitoren mas betejave dhe mas luftës. Besoj që është e qartë. Andaj, çka synon jetën tonë? Çka synon? Të ndëruar, dietarët e kanë përmendur një thënie shumë të rëndësishme. Konsideroj se është një nga thëniet më domethënëse në jetën tonë që mund ta kuptojmë nga njeriu. Dietarët kanë thënë se njeriu vlen në bazë të qëllimit që synon. Njeriu nuk vlen në bazë të asaj që posedon. Njeriu nuk vlen në bazë të asaj që zotëron. Njeriu nuk vlen në bazë të aftësive që i ka. Jo. Se këto janë mjete. E njeriu varet në bazë të qëllimit që synon. Çka do ne me këto mjete? Çka do ne me këto? Me këtë armatim, do të luftosh armikun që synon vendin ton, apo do të bombardosh të pafajshmit në njerëz të vendin ton? Çka kimo me këtë armatim? Është shumë e rëndësishme. Prandaj ngritë vlerën e jetës. Pozicionohu në majën më të lartë të vlerësimit personal të jetës tënde, duke synuar qëllimin më kulminant në jetën tënde për te aspekte material, për te famave falso, artificiale, për te tërë kësaj, ngritu lartë të Zoti yt. Kërkoj kënaqësinë e Allahut xhallahu ala. Jeto për të është jetë sinqerisht me nuanca tjera për time. Dhe kështu duhet kuptuar jetën. Krahas kuptimit të drejtë të jetës, krahas kuptimit të drejtë të vlerës tonë në kuadër të kësaj jete, ne duhet ta njohim edhe natyrën e kësaj jete. Çfarë natyrë ka kjo jetë? Nëse nuk e kuptojmë natyrën e kësaj jete të nderuar vëllezër dhe motra,
shpesh herë mund të jemi të mposhtur betejat tona. Mund të ngritim flamurën e bardhë të dorëzimit, të gjynëzimit, nga se na ndodhin gjëra të papritshme. E kam përmend atje në emisionin e parë. Jeta është provë. Andaj natyra e kësaj dhunjaje është të ballavaçohesh me të këndshme dhe të pakëndshme. Shpesh njerëzit thonë pse më ndodhi kjo? E pse mu kjo? E pse atyre kjo? E pse Zoti s'u ndihmon? Këto pyetje tregojnë se ke filluar me humbë betejën. Gas nuk e duke kuptuar natyrën e kësaj jete. Në këtë dunjë ka mashtrime, ka gënjeshtar, ka njerëz të ligë, ka mashtrues, ka hipokrit, ka njerëz që nuk dojnë, tentojnë me të bëu keq. Çfarë do bësh ka shik tjetër ti? Do të vajtosh? Të tosh një mirime? Të kërkosh një jetë utopike ku s'ka njerëz të ligë të këqij? Ndonjëherë nuk është ajo. Mi sipërfaqe tokës nuk është ajo. Është diku tjetër. Andaj kuptoj jetën kështu. Jeta është e tillë që i bën mirë njerëzve, nuk ta kthej me të mirë. Kuptoj kështu dhe vazhdo me bë mirë. Nëse mos mirënjohja e njerëzve të kthen në koprac që nuk jep, të kthen në të mbyllur që nuk ndihmon, e ka humbur betejën. Është dash me njoh jetën se ndihmon e nuk ta di njerëz. Sprish punë, vazhdojmë tutje. Qëllimi nuk është njeriu. Qëllimi nuk është fama, qëllimi është Allahu Azza wa Jall. Shikoj sa bukur tash fillojmë me e menaxhuar situatën brenda betejëve tona nga pozicionimi i dur në raport me fush betejën. Armiku që do të thosë për te, këtë don. Ai don që ti të zgënjesh, të mërzitesh, dorëzohesh. Mos ja lejo. Godite fuqishëm nga pozicionit, duke vazhduar në rrethim të Allahut mënduar. Prandaj, natyra e jetës është e tillë. Të vdes i dashuri, të vdes miku. Sa njerëz dorëzohen pastaj kur marrin lajme se ka vdek dikush nga të afërmit e tij, nga shok, nga miq, nga shoqet e kësaj rreth. Është të mërzitur. Po si ti jetoj tashmë? Nuk kam mëne shpresë për jetë. E gjenë të thyer, dorëzuar, i themi, mos të humb betejën. Të nderuar, në luftën e Uhudit, kur përhap lajmi se ka vdek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, disa nga shokët e tij u thyen. Harruan se në këtë jetë edhe pejgamberi vritet. Harruan këtë. Dhe u dorëzuan. Pra ty në kalën një tjetër që kështë kuptuar i të ndryshë, tha, pse jeni ullur? Në ka vdek pejgamberi. Për çka të luftoj mo? Çfarë kuptimi ka jeta pa të më? Çfarë tha ky burri i pjekur, Anas ibn Nadhr? Dhe nësa i ka vdek, tha ngrituni, vdesni edhe ju për atë që ai vdeq. Me rëndësi kauza ka mbet, si kush e tha Abu Bekri, radiallahu anhu. Kush e ka adhuru Muhammedin, ka vdek Muhammedi. Nëse ke qenë ilur me njeri, ke adhuru njeri, ke jetu për njeri, shkon zbashku me njerin. O men kani ya'budullah, nërsa ai që Allah në adhuron, Allah është i gjallë, nuk vdes kur, gjithmonë ke arsye, gjithmonë ke motiv, ke ambicie për të vazhduar tutje. Kjo është jeta. Vdes i dashuri, smoresh. Njerëz të mirë njohës. Çfarë do bësh? Dorëzohesh? Jo, më dorëzo. Njihe jetën kështu, kjo pozicion i duhur. Nuk mund të futesh në fush betej pa këtë armë, pa këtë kuptim të rëndësishëm që ka të bëjë me natyrën e kësaj jete. Dhe Allahu flet shpesh në Kur'an për natyrën e kësaj jete. Flet Allahu për natyrën e njeriut, për anën e tij të errët, që mund të jetë mashtrues, mos mirënjohës. Njeriu ndaj Allahut është mos mirënjohës, jo ndaj tij, ndaj mia, ndaj tij. E kuptoj drejt këtë. Që kjo të thot në fuqi në elan për të vazhduar, jo në gjynëzim dhe dorëzim. E shumë tjera. Andaj të nderuar, radhës është, nëse e kuptojmë jetën, e kemi ngritë çmimin lart, çmimi është shumë lart, mbi materialen, mbi tokën, mbi dheun, larg është qëllimi jon. Jemi shumë larg pamës, shohim përtej kësaj bote, aty është qëllimi. E kemi kuptuar aty në kësaj bote, e tillë është me turbulenca, me probleme e sprova, mos mirënjohje, refuzime, likësit shumëta. Radhës është çmimi që duhet paguar. Për të vazhduar don çmim. A je i gatshëm e pagu çmimin e qëllimit? A je i gatshëm?
Ka njerë që e dinë se qysh është jetë e mirë. E dinë se dunjaja është e tillë, ama nuk janë të gatshëm me pagu çmim. Dhe si pasojë e kësaj, bëhen me të këqinjet. Bëhen me të ligët. Dorëzohen. Zbrapsen, mërziten, e tjera. Të ndëruar, gjithçka ka çmim. Çka tha Allahu xhalla wala? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Njeriu ne kemi krijuar në vështirësi. Jo që Allah ka pas vështirësi, jo, njeriu është i krijuar në rrethana që kalon vështirësi pas vështirësie. A keni pa pozicionin e fëmijës në barkun nëse fare komod nuk është, fare rahat nuk është. Ai këtë nuk e ndin, por ky pozicion tregon se ngushtër gjithmonë. Kur del ka vështirësi. Kur den këtë dunja i ka sprovat e veta. Po për tjetuar do në çmim. Për ta pas këtë fëmijë do është paguar çmimin e privimin nga disa mirësi, nga disa pushime, rahatie, kështu me radhë. Çmim paguam për ta. Për jetën dhe paguam çmim. Të ndëruar edhe xheneti ka çmim. Pejgamberi asam tha, "Ela inna sil'at Allahi ghaliya." Të dini se malli që Allahu po e ofron është shumë i shtrejtë. Nga se malli i tij është xheneti. A do e paguash? Allahu tha, "Inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Allahu ka bler nga besimtarët, ka ble punë tregtie, çmimi. Ka ble Allahu xhalla wala nga besimtarët jetën dhe pasurinë e tyre. Te Allahu t'ia kushton jetën. Në emër të Allahut e fiton dhe e shfrytëzon dhe e jep pasurinë tonë bi anna lahumul janna. Allahu xhalla wala u jep xhenetin. Kush e bën kët? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Andaj përgëzoni për fitoren e madhe që e keni arrit në bazë të këtij kuptimi të rëndësishëm se jeta ka çmim. Të ndëruar, çdo kush që ka arrit këtë dunjë ka paguar çmim. Çfarë do lloj fame, çfarë do lloj arritje, çfarë do lloj pozite, pasurie, çka do që ka arrit ka paguar çmim. Madje edhe ai që nuk ka arrit ka paguar çmim. Krejtë me çmim. Është varet për çka paguan, për kë dhe sa paguan. Dhe ai i gatshëm. Nganjëre të ndëruar shikues, vëllezër dhe motra, paguajmë shumë më shtrejt sa atë që e marrim. E nganjëre paguajmë shumë më pak sa atë që e marrim. Me Allahun është e dyta. Me njerëzit e me këtë dunjë është e para. Andaj, a do t'japësh një çmim caktuar, përfituar shumë më shumë se çmimi, apo do të paguash shumë më tepër sa ajo që e merr për zgjedhje është e jotja. Mirë po fitori është gjithmonë me Allahun te barekuhu teala, me tjerët gjithmonë kemi qenë humbës. Allahu na bëft nga banorët e xhenetit dhe na mundsoj që ambicet tona të jenë lart mbi qiell, atje tek xheneti i Allahut, kënaqësia e tij dhe Allahu te barekuhu teala. Ndëruar, kaq për këtë pjesë. Ibn Hazmi ka thonë, mos lejo që çmimi i jetës tonë të jetë më ulët se xheneti. Zoti më shëroft atë e ju shpërblet me të mirat e tij.